Një ngjarje e rëndë ka ndodhur mëngjesin e sotëm në një kantier ndërtimi në rrugën Faji-Konica në Tiranë. Një punëtor 50 vjeçar fatkeqësisht ka rënë nga lartësia duke pësuar dëmtime në shtyllën kurrizore. Gazetari jonë Edison Vatnikaj do të na përcjellë më shumë detaje rreth kësaj ngjarje. Edison, të përshëndes, si ka ndodhur kjo ngjarje? Në fakt pyetja e parë është cila është gjendja shëndetësore e punëtorit e 50 vjeçarit i cili ka rënë pranë nga skela. Përshëndetje, në fakt për situatën dhe gjendjen shëndetësore të 50 vjeçarit Ramadan Dika, në burimin nga spitali na bën mendje se vjen të jetë në gjendje kritike për jetën, kjo për shkak të rënjes së tij, pra ka rrëshqitur teksa po ngjitet disa shkallë, ka rrëshqitur këmbët dhe ka rënë në një grop e cila po ngrihe një pallat i madh ndërtimi këtu në zonën e rrugës së Faji-Konicës. Duket të qarë që tashmë në këtë pallat ku tashmë dhe nga pamjet të cilat na siguron edhe operatori ynë Vladimir Selamaj, është një pallat i cili po ndërtohet. Të shtresa e fundit të saj është shtres betoni, por ka dhe disa materiale të tjera drasë dhe disa të tjera hekuri, në të cilën pra dyshohet që të jetë edhe penguar vetë punëtori 50 vjeçar Ramadan Dika, i cili ka humbur pra vigjilencë dhe ka rrëshqitur dhe ka rënë në pjesën fundore të kësaj grope. Është dashur ky vinç, pra ky vinç i firmës i cili ka bërë të mundur nxjerrjen e trupit, pra pasi kanë qenë të pamundur mjetet e tjera të ambulancës, por edhe të zjarfikses, deri në daljen e tij në sipërfaqe dhe më pas transportimin e tij drejt spitalit, ku edhe po vjen të marrë mjekim, ku na bën me dije se ka disa lëndime serioze, kryesisht në pjesën e shtyllës kurrizore, pasi mendohet të ketë rënë e mbrapa, pra të ketë rënë me trup në pjesën e gropës së këtij pallati, i cili po ndërtohet. Në fakt, zona e Faji-Konicës është një zonë që shpeshherë ka qenë denoncuar nga ana e zotit Erjon Braçi, ish zëvendëskryeminist i Shqipërisë, duke bërë denoncime si për ndërtime pa kriter, por edhe ndërtime të cilat të vijojnë edhe gjatë natës, por sigurisht që tashmë në këtë kantier ndërtimi punimet janë pezulluar nga ana policisë, është marrë urdhër për pozullim punimesh, ku janë shoqëruar dy punëtorë dhe një administrator i kësaj firme, të cilët do të japin deklarimet, do të japin sqarimet në lidhje edhe me ngjarjen e ndodhur. Sigurisht tashmë për sa i përket ngjarjes deri në këto momente bëhet me dije që ketë qenë një humbje kontrolli e vetë punëtorit 50 vjeçar, por sigurisht që kjo vlen të theksohet dhe të jenë në hetime të cilat do të zbulojnë ato shkaqe të vërteta të cilat bëri që ky 50 vjeçar pra të binte në gropën e këtij pallati i cili është pallati i ndërtimit të sigurisë. Edison, më dëgjon. Përsa i përket kushteve të sigurisë në punë, nuk e di nëse ti ke arritur të evidentosh ose të shohësh me sy të lirë, janë zbatuar këto kushte? Në fakt, me ato si çfarë kemi dalluar me sy të lirë, kanë qenë punëtorët e pajisur me mjetet, pra me kaskë mbrojtëse, kanë qenë, por nuk dihet ende nëse kanë qenë pra funksionale, kanë qenë se në momentin që ne erdhëm këtu për ngjarjen e ndodhur, kemi parë që punëtorët ndoshta kanë qenë edhe të ndikuar edhe nga prezenca kamerës dhe kanë pasur edhe ishte prezenca kamerës dhe sigurisht që kanë pasur edhe ndoshta është instinkti për të vendosur sa më shpejt mjetet e sigurisë, por sigurisht që janë hetimet ato të cilat do të zbulojnë nëse kjo firmë ka mjetet dhe kushtet e duhura për të ndërtuar këtë pallat të tillë, kjo firmë ka mjetet apo kushtet e duhura për të siguruar punëtorët fillimisht që jeta e tyre të mos rrezikojë, pasi duhet thënë që në këtë zonë ka ende pallate të cilët janë aktive, pra janë në proces ndërtimi dhe nuk janë pallate të vogla, por janë pallate shumë katëshe, çka sigurisht që bëhet edhe më vështirë edhe për jetën e punëtorit, të cilët sigurisht që punëtori edhe me një rrogë e cila minimale, por edhe shpeshherë jashtë orarit të punës zyrtare punojnë për të marrë disa fitime shtesë. E qartë. Edison, faleminderit për detajet që solle. Urojmë shërim të shpejtë të zotrisë 50 vjeçar, edhe shpresojmë që të jetë i fundit lajm që marrim pikërisht nga këto situata me punëtorët. Faleminderit, Edison.